Esnafi, esnafi, fundi mbet te ti. Esnafi, esnafi, fundi mbet te ti. Dilber moj vajzë e bukur, sa ke shumë sy. Sa ke shumë. Ky është Bacamus, zotni Sazbar. Bile më duket që ky është esnafi i fundit që ka met në këto trojet tona. T'isha vetë unë, unë e kisha çu në muze. Po kurrë një fjalë të keqe, s'munesh me ni prej tina. E të boj be me ça t'dush që Bacamus, kurrë në jetë vet nuk ka sharë. A desha ja ka lëshu si me ingi këto. Tërt. Ku je më majmun që s'je në orar punës ti? Që sa je vonu, qyre sa është ora? A ka një orë që bërë, vlla? Kejt bojnë o bas, po më të ardhë udhës, u mëtova, u nala me morë, kish pas guzhvë, e të prit guzhva të ren edhe, u mëtova ala ma shumë bas. A dhe se s'ki qare ti pa hy me morë bukë n'furrë. Qyre mos më të lëshon dikun, naj gyp, dikun. Se sa e mundur me hongër, që ka shumë njëri. Kjo gjene, pff, o bas, o qëtë shumë që be ban të madhe edhe ti. Ne ka që ke morë nejse, dhe nejse. O ba, zakonshme s'kene, kështu që mora që ato që kishin met, mora 18 gjevreka, 12 simit pogaça, 2 gjysë tepsia bërek me mish edhe, veç 3 litra jogurt. Veç 3 litra jogurt i ke Po morë? dhe, pa dhonë që ditë, thash, ku i keni tjerë, tha, jo, i këna shi. Keti i kishin shi? Keti kishin. Po dhe se ka budall si ti që shto. 3 litra jogurt i ke morë, ta në vete më shë ka fol. Pse? Qysh mire 3 litra jogurt? Veç me bo, a çka me bo? Me bo një asi bure, me qit jogurtin, me trezu, me bo, me tund, me bo ajran, bile i shërbejnë myshterin. Ja, Ne jetë një llafi mirë. Se ne pija ajrani veç jogurt. Edhe, A e në jeti më. Nejse, të më thoni ke hegon edhe për drek pas ke morë. Jo, këtë për sabah i ka. Ne e kia? Po dhe? Qa është e mundë më kjo, po? Ja, a e në vete më rëti. Inshallah s'merr mësysh dikush ty, me janis ti me maj dietë. Se këtë dy javë më shilën këtë furra. Ti e kizi që e forë veç për mu, po në. Ka dhe po ja, s'ki fajti. S'ki fajti. Ky është Cufa, po krejt e thirrin qysh t'u vjen, po ma shpesh ju vjen me thirr Tollun. Ky është punëtori i Bacit Mus. Cufa është mastermindi i teknologjisë. Besimi i njerëzve që kanë te Baci Mus, edhe mjeshtria e Tollunit për teknikë, kjo veç është një deadly combination. Mos me pas Cufën ata, S'ka punë, s'ka. Janë me marrë një gjevreke e dajnë për gjysë këto. E një jogurt e tundim ka pak, po ti... Që dhe edhe punë pas mi. Edhe me djetë. Jo, pëse s'ka punë veç të sahat që të sot dhe ka me shku. Në ka thirë në asociacionin e esnafave çarshis, do të me shku pak. Qa ba me i dojë punë i apet? Me lebe se ndreqe që pas mi puna ato që 3 muja. Qa ba, ku e more këta? Te puna? Jo, në putëri i shkon. Ku i shkon? Që të nalë të sahati. Po shasim të ballit se kom pa kush e ka prunë këta? Jo, se ti jone që sa erdha. Qa ki? Sahat. Që ki sahat, a? Po dhe sahat. Në ka krepët bacë? Sahat është, në është ta si qetër sahati. Kush e ka pru këto? Po e di unë kush e ka prunë se di. Hajtë për shkoj për veti nanin, për. Pa nani më këtë nani, nani krytë vetë nuk e di ku e ka, pe di ku është kujt, i kujt sahati janë ti, ai normal. Qysh be bac, po, qa po thu me bu, bro? Shko vetë nani, që po më vetë mu, ku e di unë, shko vetë nani të ka zënë. Po bas, po njerë po thu, sa që shko vetë nanin, tani, po, jetu ro kontradikt me vetë, njerë po thu, shko vetë, njerë jo. Veç pa që, që të bo? Kontradikt jetu ro. Gjështë bu, shabenin? Ka një fjalë për mu, qëre, 76-ën. Qa po thu me bu, leja ato se ka shku aj vak. Unë Qa po thu me bu? Pa di çka, t'ja nisi me ndresh ka dhe ka dalë me punu edhe s'ti bacone, ku e di. A dhe që bas, po shkoj për vetë nanin ma mirë, sa ja. Hande, hajde shko vetë noni, dy bënd kallzom se në. Po dhe e kam pranau, e kam pranau, Po, që e burrin e kam ministër. Nani? Ja gjevreken. Përveç asaj, a e ti që i bëjnë 1700 euro rrogën. Plus kartica, për darka, për dreka, o, dibidusja, be, dibidusja, para mendo. Kjo është Xhanani, po krejt e thirrin Nani. Nani është vetë Google-i, veç përparësia te Nani është se te ajo s'ki nevojë me bë search, se ajo t'i kallzon vetë krejt senet që i di. Shpesh ndodh që Nani e din para teje naj problem që e ki në shpi e ti nuk e din hala. Qa du të me bo qati sa otë qati? Nale be mo, nale, nale, nale telefon, nale, qa po rri të ditë në telefon? Oj, hajde të thani pak ma vonë se qëki tullumi nuk më le rahat. Hajde, he, për të me, dhe ndehina. Më për që kije? Ata be më zbërtit, se unë zë mi drosh, s'do me thonë që s'ni. Gjikije. E, qa është, qa mi bo qati smartwatch e qatje? Kujt? Qati sahatit, qatje në tavolin të baci. Të të sahat të isha mbite, ku? Tavolin të baci! Ma, nuk di gjë unë, s'kom pa asnjë sahat. Qysh be s'ke pa, e, kush e ka pru? Naj ninj se ka pru ato. A marrësh vesh se nuk kom pa asnjë sahat. Ta kisha pa, ta kisha pra unë. Nuk di asgjë. E po heca shumë, hec. Be ma ta shoh qatë sahat se shumë të madhe ma bonët. A ka mirë dita, mirë mëngjes, a u lodhe, o, o, usta, jo, a që merë? A, qki? A i të e diti kujtar, kush e ka pru nani? Prit të shoh. Kush o kjo argjend? Hajt, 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 hajt. Nuk. Valla nuk e di se kush ka pra. Po të lëmë, qërë për djali jam, hajt mos për... Ma që tha djali jam, e di, po i dashni se po ata. Hajt merë që kush e ka pru, hajt qërë, a shkrimin a s'pe njeh një laku i kujt është kush o kjo argjend? Bac, pasha ty s'pe di. Urgjent. Jo argjend, urgjent, o. Ta bëj me ka shkrim. Ah, me demek më ma bo për shpejt. Për shpejt. I s'pe dini, ja? Jo, pasha ty, bac, jo. Po mos më ban be mu, mu be mos më ban. Ani, fal, fal, po për një mes nuk pe di kush e ka pru. Ai, faleminderit që nuk më bani be rrejshëm kështu se nuk e di, pa na be tash një herë mos po i bim fije diçka si usta këtu që jam, po. Kush mund me majt, çka kjo vëlla, kjo, kjo as, as akrep as pas kas. Çfarë kjo? A mos e kanë lënë këto gabim te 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 Jo, më bashkë. Sahati thonë që këti. Jo, jo, bashk, bashk, e, bashk. O, asnjë se s'jam të marrë vesh. O, bac, a, a diçka, a, a po më mu diçka? A pe dhej e zëm pe këshymi naj video ose naj foto, nashta e njof me njeri që ka pru? Qa me dhez, më, po kjo nuk ka fiq me dhez. Sahat. Jo, bac, se këshyre naftën kur e ka këtu, pja hekja është ti për shumë sa dush nafta dhe kjo të qënë. I so- O, bac, a di çfarë sahati o kjo? A di çfarë sahati? Çfarë Kjo të sahati? ban spisakin i çpa i thonë. Ta lexon trëngën ky sahat. Që kjo? Po, që ky? Po sa çka s'ni njeri për ju e dyve. Për çdo ditë më kallzoni diçka të re. Ja, po kiameti nuk ka larg. Veç sa s'ka marrë. E s'po- Po thu se qëtu nga to dikun, a? Kiameti ja? Po. Qërë, qërë, një, Që, një. që, që, ku? Që, që. Në tërtik, veç kur vjen. A, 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 di naj sheme na kallzu që ban të pregatit më kështu, mos na zoje kështu kastile. Isuf, mos më merr kohë se jam të duke. Hajt, hajt, bas, bas, kallzona naj shej kështu të madhe që të kiametit nashta bedejet, bu më gati. Shejt kiametit ta, po do me ditë. Po. Qatë ditë kur vjen ti me një gjevrek dhe jogurt në dorë, në dugoj këtu qatë herën dita kiametit. Qa po kjo është, kjo pi pi ka një se për shembull bacit me pas dhamin e bakrit, që të pi pi? Një, që ashtu pra, ose për shembull baci mos më bo nervoz. Po, po. Ose me na rritë O, rroga. me na rritë rroga. O, rroga të rritë na. Nesër sa vali jam rriti A rrogat. pse se kiamet o kjo? Këto janë sheja paralajmëruese të kiametit, nuk janë kiamet. Do me ditë pak. Me Ani ditë, pas, jo. ç'tash për një me, kam ndaj shejt kiametit kallzona. Të madhe, të madhe, shumë. A di kur është sheja kiametit e madhe? Kur politikanët nisin me vjedh. Vjedh mos u ngi, vjedh mos u ngi, vin tjerë, vjedh mos u ngi, vjedh mos u ngi, kjo fund nuk ka ço. Çatëherë bëhet kiameti, se s'ka kush shkon më kiameti, do të nal ti fshin çtu. Po mirë, kjo, kjo ka larg, për shembull kjo hala s'ka ardhë te na, bac. Kush s'ka ardhë? Që kjo puna e politikanëve. Mos më shti me fol, edhe mos ma çel gojën. Se be po thu bac, hajt kallzo ma një, një për shembull kallzo e një. Ja, ja, se mas ne po thot Idrizi Musa po foli, po ma gjet shpion, po më thot, po më thot hajt, Jo, mos krejta, tani. ta na zeza. Jo, mos- Apo do më të kallzu drejt? Kallzo drejt. kallzo. Që po të kallzoj. Ty në herë kum pas një farë cjapit, ku sot e asaj dite më dhimet. Kon me, me, me mjekër pak, u kon nervoz i sert. O pasha zotin thajke. Ting, ting, thajke. E një ditë që më nervozu, pak thikën. Dhe me mos e di, me... A thash se veta. S'të dhem, ta? Jo, hiq as pak, këtë muskuj shkon. E thash, hajt të teri pak një, dy rrypa bile. Dy, dy, kush Ku marr dy rrypa mish term capit. Qaj fare Idrizi, në dy tre të natës u qoke, me i me vjedh mishin. As një rryp nuk ma la. Sot a di ku është ai? Mishtore. Oh, në veç të haje i ka. Po mos e ka vjedh mish, mishtore. Sot është ministri i financave, mos ta për ti. Ha, jo. Idrizi. Pas kam rri. Na e thëshim Diza. E sosët muhabetin me veja, me sende, me ministra. A da kallim këtë sahat? Kalle është në. Se e bënë qametin këta. Hajde, hajde, hajde ta shohim çfarë mi bojmë po se. Kalle. S'marr me vesh bac unë, ku me prek? Shtepe që taj. Që i do nga krepat. Që tërmo? Qysh tërma, qysh me qu tërma me këta? Tërmo, tërmo. Me këtë? Jo, kështu, kështu. Nuk, nuk. Që, që, kështu? Prek më, O, me pa, prek qe, më. E, Sha zotin, që më pe preke qështu? Inte që të fotot. Së që më shkruan picture? Po. Shtepe. E. Bufi ka qenë simboli i As një fjalë nuk du me dalë prej kësaj që që keni po këtu. Në sahat. A morë vesh? Esnafi Hajde te esnafi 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 fundin beti Tamam. Hajde mos po të kujtohet kush e ka pru bac. Meno mirë. Bac. Ty bes sa të më kujtu hiq. Jazëk. Veç pak. Hajde. Erdh. Qeli dhe mirë ditë, një mirë dita. Jas. Aj, ho. Jo, jo. Bac këshëre, unë edhe unë të isha kun, e kësha mojt me kush e ka prej. Ama që të sahat, s'ti në Quda, bravo. quda. Me na ka përcy në tritur. Gjanan! Për shka me rrok ti bi? A i së më të kujtohet kush ka mujt me prua? Që aty je të ditën, apo më duket po mban, po, po mban skrollerujt. Qysh ke ajo aty? Të ta kujtuki, po. Nuk bëj scroll, unë valla nuk më ikën mua asnjë si. Unë e di kit, kush ka përcjell, ka shkojnë, ka përcjell, ka vajt, unë kit e di. Po, e di. Bile, lajmi më i ri që ka ndodhur. Ha? Boni hazër. Hajde bre mos më lodh. Sa u ca vdjes, ka bo frajer. Që, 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 bë tha cuc sa vdis frajer, a? Bile avdia nuk e di. Po, as avdia se di, as kërkush të di, po unë e kom marrë vesh. Hajde, kallzom, kallzom, kallzom se më knaqe, më knaqe shumë. Ai gjallë edhe si duket. Ha. A ishe mirë, ai kesh bile se? Një huall, një tupët. Të çkaç, të çkaç. Pa në fake pas ka pas, fenomenal, si unë të koka. Filez, filez si baci. bravo. Bre katastrofo. Kush be katastrofë? Kush katastrofë? Shok ti! Me ka ca pak, ma shumë për që këna vizë. Në o ba, me e forta është se kjo cauca e ka qutë nëna vetë, të gruja avdijes. Po, a- Avdia nuk, nuk ka qëlluar, dhe Po të rakaj nuk di asnjë si, asnjë si ndaj nuk di. Ama ndodh rasti që kjo gruaja, gruaja avdijes, nona këtë thotë, Shumë si kushja. po, ajo nuk i pëlqen. A djalë nuk i pëlqen situata me këtë djalë. Po, jo, po se në i dynjo ka keshe. Hajde, kallzom, kallzom, ma shumë, kallzom, ma shumë, se më knaqe. Hajde, bre, ti mos na lodh me... Veç pak. Papa Francesco Oh. ishte papa i parë që u varros jashtë Çfarë mos bëni panik, çfarë di? Çfarë mos bën panik? Mos bën panik. Nuk ka shahati këtu, ka dalë. Qetësohu të lum, qetësohu të lum. Qetësohu ka dalë, qetësohu. Ore, po tham. Çfarë ti? Unë jam, jo s'ka të unë. Me fren. Na duhet me përdor një strategji me largu këtë shejtan për këtu se që të shpirtin na i ka pru. Edhe me i thonë na nuk dim kurgjo për ta. A morë vesh? E qa po thu me bo, bac? A di çka? Qa po ma gjunë me mu fajin? Mos bërtit, mërë, mos bërtit, thash kam vendos me thirr. Me thirr? Hajdarin komandirin. Ne del ku del, pi kallzom qysh a puna vlla. Tak e tak e tak e tak e tak. Nuk u- nuk e di më kush e ka pru sahatin te nana, veç e kem pa, nuk po e dim, ka ka përcy në tri dorë dhe ne ka pru dikush kumpirin e nxehtë ne ka lënë dorë. Që kaq? Po po më se shpirti këtë dëra shtu, se na me hongër se e për që si zalta. O, valak, mos bërtit se jem të të një, mos bërtit pa panik, ka dale, ka dale, qu po shkoj me thirrim, po takohemi me, me, me Hajdarin komandirin, qu? Hajde, hajde. Ku po shkon ti, ku po shkon? Ti troska kiçkën këtu në banak, edhe banu vigjilent kush po he, kush po del, e jam më pru sahata njerëz ku teka këtu. Po, po, po. Që 45 vjet e kam dy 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 goja këtu kërkush s'ka guxu asnjë akrat, asnjë koj me mungu. E jo se dini personi çu. Bac, bac. Se vetëm. E çka? Shumë mirë e ki, cufa ti. Edhe ti jep kosës larg ai herë. Nga më do, bjeri gojës të gel nuk du me një asnjë muhabet me kërkan. Po se ti ca të atijes, a se të i kallzon për sa Të gel, gjithë të gel. Me dy parë pej. Aha, a, Hiq. a far, far ngjyrje do pini? O, shë, çu. Ndani, që pak. Pas ma shpejt. A e keni numrin personit? Hajtë se e thiri. Shpejt. Hajt, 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 hajt. Xhanan! Banon, shpejt! Ç'është ai, ç'është ai? Uuu. Esnafi, Hagdet esnafi, esnafi, esnafi fondin beti. Qëtu ka qashia, qëtu ka një Erdh, hajde, kafeterie. Që, që? Hajde, hajde. A u vonum? Hajde, Hajde, Ori. Si je? A je mirë, hajde. Qysh je? Mirë, si jeni ju? Hajde, mirë. Ka shtëpia qysh janë? Mirë, falni që u vonova, pak për t'i ngarë një dy majmune i zona të thyni kem. E ky është Hajdari, polici ma i drejtë që ekziston prej themelimit të Republikës. Polici që nuk korruptohet asnjëherë. Të vetmen të metë që e ka është shprehia familjare që e kanë si traditë në vite, e ajo është dënimi me seleksionim. Ai dënon veç hallexhinjtë, ata me pozitë, asnjëherë. Po për qef, se jo që s'ka guxim. Kur nga rënë të kur nga rënë të me kërpo, i zonë. Kur gjo? I zonë. Kur gjo, Zolo me prit juve, se e kisha zonë. Për gjatë 45 viteve dyqarin që kam 60 herë ma kanë thy kur kanë një hajna s'kam pas reagojnë, kanë pas sahatet asnjë të punu. Edhe jam thy të mas, kur gjo është dera, vedi, unë e bras, të ndru. A që mu gumat, gumat kanë të shpërthej shumë, edhe me dhe gumë gjitë. Një. Hajdar, e, nona, apo mërzitet për babë? Po i mërzitet ka pak. Mërzitet ka pak. shumë. Mërzia mas paç. Qa me bo, që shto? Sahati apo të punojnë? A, ba sahati për merak. Pikur ma pa të shtinjat kujnë ti këto. S'ka livrit, po. A, çfarë kuni, po bashti. Ti? A di për çfarë kom thirrë? Hajde. Kena një punë pak si, si pis. Ashtu është ti mundesh. Ata, qërë me se e baci ka një muhabet e për me qitë me ti. Qetëso, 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 a thash, a thash, iso, mos, mos u got, unë, ne ma mu këtë punë dorë, unë Po, po, jam, jo, jo, jam më i jo, qetë pak, jam më, më komunikativ, jam më i pjekur. E qetë, e qetë. Mos u got, në se kina pak në për çfarë punë kena dalë. Kallzoj, Për çfarë punë kena qashtu, qashtu. dalë. Pak gjithë ditë. Ne pas, apo ec puna po lodhesh. Po Qysh më bën punë me sahata apo? Çka sahati, ku sahati, çka sahati? Pasha zoti nuk e di veç kur na ka ardhur në dyqan. Ta pap. Këta e kom vetë, ky s'e ka ditë, noni nuk e ka ditë, nuk e di çka kjo punë. Kur s'më ka ndodhur për 45 viteve punëtor që jam me zanat, në esnaf, në këtë anë nuk e di unë çka ka ndodhur. Do të thosh, sa qa ka i aty na e kena ditë, po që shkë s'e di. Ka dalë. Me sahata, po thon sahatat e ri që kanë dalë, apo i bin mi ndrec mu hala, jo. Sahatat e ri? Po. Po, mërë baci ndrejsh. Për, a e ka fjalën për këtë sahatë? Po, dhe kështu. A, për këtë sahatë, po, mëra se më thënë, është një jo të të zeza. Që, jo, jo, ato i drejshme, na, po, kur mos këtë punë, kur gjo, drejshim sahatë, a, që me bo, në tjetër punë s'kena, gjarras jam. Baci. Të jemi. Po mirë jam, po qëre, e kam një hall të madh. Do e diskutu në pundëri me Cufën, e vendosëm me thirë ty se veç ti je i zotë me ma këtë punë. E, tamam, më pas që për të për kanë djetë e madhe. Faleminderit shumë. Hajde, veç fol lirisht. Çka më vetë? S'kam jo hibe ma bete, përse nuk e di, se ka na ka ardhë një sahat, që si teknologjie, që po shkruaj. Se çka ka bo nuk e di, është ne kanë lëshu dikush ti kompjuterin e nxjerr në dorë. Rrap! Edhe mu nuk di me ta çka me bo. Aty s'kish pas kur gjona, si kena dhezë, na s'di kur gjo. Çfarë sa? O, hajde, a pe di di ramës që u pisati, a po di kush, qysha, kush, a tek, qa po bëhet me qatë sahat? Çka për të? Ti po ti po menon që s'ni jona. Çka për të? Jo, jo, nuk. Ka dale, se a di çka është puna, ky të ditën me mua, edhe ky menon që unë nuk një dhe bërtet, i ka me gjojës. Ja, pa. Kështu, ka dalë, qetësi, me le ma mu se unë e rregulloj këtë punë, nuk e di pse po këcen ti si spec. Dale. Kur gjo s'kena pa ne, kur gjo s'dim na, veç thash, ndash takim në informat, se kush ka mu qatë sahatet, çka mi bon vlla, se s'po dihet. Valla bac, gjysh atu fol. Shërbime sekrete bac, të Rusisë. Po me gjaki, të rrëm sahatin, kanë ecë shumë informacione ka pas. Ta, shumë sen, Informacione? shumë sekrete të shtetit. Çfarë informacione? Po kisha me thonë ma shumë ka pas fotografi se Pa, do, une, informacione. foto, foto kisha Sa, thonë. Fotografi rastish. Po, do, do, kisha thonë. Jo, bac, u kam të. Po thoj, se s'po guxoj se janë muhabetet në shefta. thujnë, krejt marrëveshjet me NATO, me BE, me krejt janë në qatë sahat. Edhe kjo nëse njera, unë me ja bo një shtetit. Ja, ma se s'besoj, me pas informacione sahat, sahati punën më të madhe që mundet me kry është 30 akrep. E hajde, për shembull i zojnë qato. Çka bëhet me qato, a i lirojnë, a çka bëhet me ta? Vallaj, o sen që nuk falet. Sen që nuk falet, e vizan. Interpoli, policia jonë ki kanë dalë terren. Unë në terren, jo. Shtash, ti lip jam. Hajdar, me të vetë edhe diçka tjetër. Po çka thu që pi zonë ata që kanë marrë telefonin, ose ata që ja kanë lënë dorë? Atë sahatin, çka ju bojnë atyne? Karrikë me struj, pa. Ja, më më shumë. E, po, pasha zonë. Karrikë me struj. O sen që nuk falet, o baco. E hajde, për shembull, a i shlojnë tani ato, edhe që nëse baci po do me të kallzu diçka e ka një temë shumë të mirë me fol. Se, A di, a di çka? ja, ja, thuj, thuj, se ke ardhë, se ke ardhë, thuj, ja njeri. Po, e, e, Hajdar, faleminderit shumë për kohën që ke gjetë. Të se të kallzoj çfarë tjetër. Faleminderit shumë për kohën që ke gjetë. Do ta do ta rregullojmë, do ta zgjidhim. Do të thonë mos vet për ata kur ti zonë, apo? Jo, struj. Çfarë do? Faleminderit Hajde shumë. pas, për të mirë. E, kështu se çdo ditë bën vaki të bi një sahat një që kërezës prej Zvicre, ka, ju kishte prish diçka, bën vaki dalë të shoh. Ah, sahat i Zvicrës, a? Po. Pa dhe po, merrni sahatet prej Zvicrës, prishni të në baci me ndreshnë. Çka thonë? Po gjo, ma jo më thash, Ja, merrni ma- sahatet i ndreshnë, nuk ka problem. Ja, po ja për kanë marrë Hajdari, ja, E më çfarë di, ta e kum di, ta e kum di, e di. e njoh, ta kum njoh babën, po A, çfarë? e di, e di, e di, tamam puna. Po është ai problem. Çfarë do të keni përveç sahateve? Shlirë. Veç për që ta spedhi, më është mira pije pak. Çupec. Një që puni kena. Që se një shqipuni kena. Po. Si të hymë në dyqan, mos vet për neve. Nashta hiç kena punë, po kena punë. Për shembull, një që pun, ka një euro që t'ja kalojnë. Jo, ja, ma, mos e, mos e maltreto njeri me këtë matematikë, se kjo është ekuacion matematikor, që s'mundet me ka përdi, kjo se kjo, kjo ka punë shumë. Më fal. Tek mëngjes është aja, se, se, sa arrestimit ka me bo gjatë ditës, sa marrë Po. pyetje, mos e ngarko njerin. Jo, sa pa në farë matematike, unë e di, e di, një që punë. Ka një euro, bojnë... Vazhdo. E lehtë. E shka, vazhdo. S'të Hajde. Po s'të kallzoj. Çupi. Hajde, hec. Hajde, majmun. Për qoshe, bac. E Hajde, di baci, ke qa ne hitë. hajde. Hajde, me mirë. Që to, unë si paguj. Hajde, hec se pa pare i kam, unë e kam. Ah, një unë një shka. Esnafi, Hagdet Esnafi, Esnafi, Esnafi fondin mbeti. E, ja moreve vesh këta që e këshën vjedhë sahatin? Ja, be, ku e more vesh? Po që e vën lajme kallzon? Ja Ja, këshën ja, vjedhë. s'kom një, s'kom një në kurgjo. A be, ja këshën vjedhë sahatin, o di, ja këshën Ja. marrë këta më do këtë partisë tonë dikush. Çka Edhe të këta- folë, be? Po, be, po, edhe këta të Erdoganit me asanena ishin qu keta ne. O, Çka kjo punë bërë sa ki të gjesht? S'pe di, be, bac, s'pe di. Po bac, do të luma i kësha. As më çfarë tollumi? Anë një trileqe. As ka shans. Që që pare, bac. Nuk e merita. Një punë i kena, mas pune, ani. Oko, po bludën e Edi Rama kima u sati. Një bajt. I shikon në fillu, kima u Edi Rama në sati. A në të? Ta kova puni. Sahat që, sahat që, po po. Qysh? Sahat që, sahat që, ta pe di, të që sahat, Sahat, po, ama. Po mo mos po folin për sahatin tu. A thu? Ac. Ac, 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 ac. Qy ti ngën që ta mos më folin diçka qy? Shë, shë. Bludën e, more. Edi Rama në sati, ja më shta hiç kim se bi me njerëz dhe sati. Po, po, Ka bujmish, ka bujmish sati. Edi Rama që kuve gjithë. O bullaqa, o bullaqa. Telefon. Dile bana me së. Telefoni tha, sahat. As mos më panik, një shqipuni kena. Esnafi, Hagdet Esnafi, Esnafi, Esnafi fondin mbeti. S'ka pas kush me ma pru tjetër pas na i ri. Se s'përdoret to. Ku e gjetë vlla bash në dy- në dyqan tem për një milion dugojave që ashis. Vesh me qitë punë, vesh me mbo kahër. Ja, unë mund të menu pse, po s'qe. Bac, unë nuk e di, kë Erdogani, Rama, Rusia, qa kanë me neve, pse bash do qanë të ti me hyrë kë sahat? Me sa ma kanë i nati. Ja, ka një farë mund që ka të bu. Se di. Ah, mu kujtao. Unë shtaj për shtaj kitë historinë validi që këta. Gjanan, mos, pati. Kush o be kjo? Kush o be kë Gjanan? Po i vështirë ke Halloweenit, që i emnin? Unë e kom nani. Një që në kartë më që shkrun. Gja nani kom, e kom haram. O, zot, o, zot. Shumë e më palidhe, kos pas ani ma palidhe. Ka dale e shambite më mbajtësh. Qëlloj emrin tonë se një bishë në fije. Isuf Rizvanovski. Po ma mirë Isuf Rizvanovski se Ka sa... dal, ka dal, ka dal, ka dal. Gjanan. Se kam punë më të mëshme se sa mu marrë me emnat e juj këto. Palidhe që i keni. Ani bas, pse për na shon emre, pse për na shon? Bëllë me mirë, Isuf, Gjanan, qëre emrin tonë mus, cëlli mus. Shet! Se ta tru si shpull. Quditi. Qu Gjanan qërë në i mështëri. Hajt. Hajdari! Hajde, hajdari, pim kaj çaj. Qysh je? Ja, vakt s'kam. Vakt Pse? s'kam. Po që, kja shto në stacion, më thonë me orë dejtë të qëtu me punë. Ani, shumë mirë, shumë mirë. Baba, shka bani, më? Baba, që ashtu bac? Prej kur e kena mjell, s'ka qenë. Shka ndër zotit. Po, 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 bac, je i arrestu. Po pse, më s'kom bo për gjorë, djallë. Ka dalë, mos e, mos e ke, mos e ke keq kuptu, mos e ke gatru. E, ka dalë, ka Hajdar, ka dalë, se se ka morë ke. Punës huj veç puna marrë, cufo. Po na marrë, Ka dalë. na marrë. Çu, ka dalë mirë paqësore, lutem dal vet. Lutem dal vet. Hiqmi pranga se më shohin esnafa tjerë qershin, thonë Hajdar. që i Musën e morën policia. Gjanan, e lemra bashkëshortën time Albolenën thuaj, Baci Mush nuk mund të jetë prisutën në darkë, sonte që e ka organizu. Se sonte do të ha dajak. Isuf. Po. Çelësin e dukoj se këtë rrasht. U kërësi sa herë? Zdi, kanë hamomi bunda kjo gramatik. Baca uj. Shaki, mos u mërzit, mos u mërzit se shkoj vetë. Mos tani ti ki rrogën tënde ti vesh punëtori, apo? Hajde bac. A ecëm? Hajde. Hajde, hajde. Ka dalë. Zbora, hajde, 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 Hajdar, hajde. hajdar, vesh pak, vesh pak. Çfarë mirë mi vesh unë e ti çtu? Hajde, e, e, Që na hajde, perdhe, zbora, vesh me stacion. qenë unë. Ka dalë, hajdar, vesh pak, lutna, hajdar, të lutna. Hajde, hajde, hajde. Hajdar, të lutna, lëshon. O, dora! O, taj mu më prek, taj mu! Taj mu më prek mu! Po shaki me se ti mu qitë e vetë, unë e spreka dhe të të libajnë me ta e këmërsin. Bac. Ti mos u përzi. I, ço, hajdar, ço. O, hajdar, o, mar, bas, mo, si kum bo do vjet, mo, mos. O, me disi, o, hajdar, ka dalë mase. A njif mi unë unë ti, a jam kon varën babës tan, atë kum shprej ngushtli. Çka mund ti, o, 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 jam të mirë. Ku, ku, ku. Shaki be bac, qa bën, da, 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 shka bësh për që shaki? Aj, valak. As mujte pak, ma ka dalë me derë dhe thuj, që sham ke bo, ma ke dene di, s'me nuj këtu. Ku, ku bërja zotit? Ku, ku bë? Ku maj me ju? Qërë më qërë, qërë më qërë. Në një plak një pokosh. Tu. Jasek. Bac e zhilet, qa të kam falë unë që të ka shlu prostata? Shuti! Esnafi, Hagdet esnafi, esnafi, esnafi fondin beti.